E nderuar zonja kryetare e kuvendit, e nderuar zoti kryeministër, të nderuar ministra, deputet, të nderuar ambasador dhe trup diplomatik, të nderuar përfaqësues të komuniteteve fetare, dashur qytetar. Është nder për mua të drejtojmë kuvendit si presidenti i Republikës. Ju faleminderit për besimin. Jam plotësisht i vetëdijshëm se mbi privilegjin e të qenurit qytetar i parë i Republikës rëndon përgjegjësia e përfaqësimit të unitetit ton kombëtar, unitetit të pritshmërive dhe aspiratave të bashkëqytetarëve tan. Kjo përgjegjësi vjen në një moment historik për vendin ton. Shqipëria jonë e dashur ka hyrë në një rrugë pakthyeshme europiane. Trashëgimia e mëhershme e dilemave dhe dyshimeve për orientimin e saj i takon tashmë së shkurës. Shqipëria Europiane, sot premtim dhe nesër realitet, është kurora e ëndrrës më të bukur historike të popullit shqiptar. Është përmbushja e projekteve shekullore të njerëzve më të ditur të vendit, është testament i ardhur për historisë dhe bekimi i së ardhmes. Shqipëria Europiane është Shqipëria e Gjergj Kastriotit dhe e Nën Terezës, e Ismail Qemalit dhe e Fanolit. Është Shqipëria e rinisë antifashiste dhe e studentëve të vjetorit. Është Shqipëria e qytetarëve që kanë dhunti e zotësi për të konkuruar e fituar në një shoqëri të bazuar mbi meritën. Jemi ulur në tryezën e dialogut për të provuar kapitull pas kapitulli denjësinë tonë si vend e shtetë, me pjekuri politike për të vetëqeverisur me norma ligjore europiane. Unë e njoh, e mbështes dhe respektoj punën e qeverisë, por përpjekja dhe dëshira nuk mund të justifikojnë asnjë dështim. Unë e njeh, e mbështes dhe respektoj opozitën shqiptare dhe vlerat që ajo përfaqëson, por do dëshiroja që asnjëherë të mos shihet konflikti përpara bashkëpunimit e të mos lutesh dështimi përpara gjetjes së zgjidhjeve. Periudha që po jetojmë është një nga më të vështira dhe më të paparashikueshme që prej luftës së dytë botërore. Pas pandemisë, agresioni rus, një sulm i paprovokuar dhe i pajustifikuar i Rusisë ndaj popullit Ukrainës, e ka futur botën në një tjetër krizë, duke zgjuar kujtimet e errëta të pasojave katastrofike që prodhon lufta. Askush nuk mund të jetë i përjashtuar nga pasojat e saj, as Shqipëria dhe shqiptarët, të cilët janë rreshtuar në anën e dur për krah aleatëve. Angazhimi ynë, i të gjithëve ne, është të gjejmë mënyra për të lehtësuar situatën, të kemi ndjenjën e përgjegjësisë dhe duke i paraprish çdo konsideratë tjetër, të respektojmë vendimet e organeve kompetente, të mos i shmangemi detyrave e mbi të gjitha të mos përfitojmë nga situatat e vështira. Vetëm kështu, interpretojmë qartë pritshmëritë dhe shpresat e qytetarëve tanë, shpresat të cilat me dhimbje duhet ta pranojmë se marrin goditje prej 32 vitesh, disa reale dhe disa të stisura. Kriza e tranzicionit të zgjatë e të lodhshëm, krizat e prodhuara nga brenda apo të importuara nga jashtë, krizat nga mosmarrveshjet tona, nga paaftësia për të gjetur një gjuhë e një rrugë të përbashkët, kriza nga papërgjegjshmëria, nga korrupsioni, të gjitha këto kanë prodhuar pasiguri, padrejtësi dhe përjashtim. U betova sot se do t'i shërbej kushtetutës, interesit kombëtar dhe përparimit të popullit shqiptar, dhe të përmbush detyrën time sipas parimeve dhe normave të kushtetutës. Këtë mision do t'a kryej mbi palët, por unë nuk do të qëndroj neutral ndaj asnjërit që bie ndesh me këtë betim, ndaj asnjërit që vendos interesat personale përpara interesave të kombit tonë. Do të mbështes këmbgul dhe insistoj për herë në bashkëpunimin mes të gjitha forcave politike, në gjetjen e gjuhës së përbashkët, në gjetjen e rrugëve, qoftë edhe shtigjeve të përbashkëta, sepse në fund ne jemi shërbyes të qytetarëve dhe konflikti nuk është asnjëherë një shërbyes i mirë. Ne kemi nevojë
të ridimensionojmë besimin publik, i cili përbën shtyllën e funksionimit të shtetit dhe shpirtin e harmonisë së një kombi. Ne nuk duhet të shmangemi nga gabimet e të shkuarës dhe të tashmes, të largohemi nga politika e konfrontimit dhe të zëvendësojmë atë me politikën e dialogut dhe të bashkëjetesës, të ndërtojmë bashkërisht ura lidhëse midis klasave politike, shtetasve dhe shtetit. Me vendosmëri të konsolidojmë shtetin e së drejtës, demokratike e social, për të garantuar të drejtat dhe lirit themelore të njeriut, për një të ardhme si që meritojnë qytetarët, e dëshiron rinia dhe ndërojnë fëmijët. Të luftojmë për të rigjetur vlerat e humbura dhe forcimin atyre të cilat tashmë me shumë mund i kemi ndërtuar. Ashtu si që kemi treguar dhe konsoliduar në vite harmonin fetare, le të punojmë për një harmoni politike dhe njerëzore njëkohësisht. Në një det të tillë të trazuar, nevojitet unitet më shumë se çdo herë, për të siguruar vitalitetin e kombit ton, vitalitetin e Shqipërisë. Të gjithë së bashku, ta bëjmë Shqipërinë ton edhe më të bukur, për të qenë në vendin që i takon. Zoti bekoft Shqipërinë dhe Shqiptarët. Faleminderit.